Përballi ajo e me Ramën njihet, mund të rrjedh ujë në nur, ka momente të tjera, ka politika lëviz. Politika është jo lojale, është e lëvizjeve. Por ju i qëndruat dhe i keni qëndruar gjithmonë debateve me të. Në një nivel që dhe ai vet ka patur një lloj standardi tjetër me ju. Unë nuk e mendoja ndonjëherë që çështja e inceneratorëve dhe kulmimi në këtë seancë që unë mbajmën si tani 23 shkurt i vitit 2022 do të kishte këtë eko. Kur e nisa çështën e inceneratorëve, kam kërkuar një interpelancë me Damian Gjiknurin në vitin 2018, në shkurt të 2018-s. Rana dhe shumë të tjerë filluan të musulmonin, të tallën. Shumë media edhe nuk e ipnin. Por kjo mënyra ime të bërit politike që ndryshmërisë, e një gjëje që po e mora në dorë, nuk flasë do të kotë, e marë në dorë dhe do flasë sepse besoj në këtë gjë dhe mendoj që me të vërtet ka diçka. Me një grup njerëzish në Partinë Demokratike ne mendojmë që kemi zbuluar një gjë shumë të madhe, edhe që doli me të vërtet shumë e madhe, aq e madhe sa që u detyrua kryeministri erdhi 10 orë në komision hetimor. Kam pasur një periudhë në fakt në komision hetimor, një nga periudhat më të vështira profesionalisht jetës time. Përveç sulmit dhe baltës mediatike që është e kuptueshme në këtë rast, presionit, po edhe kërcënimeve, unë mendoja që po bëj diçka të mirë. Dhe thash, përderisa ka kaq shumë, ka pasur edhe kërcënime. Ka pasur edhe presione. Unë mbaj mend në fakt një kur kam mbaruar dëshminë me Arben Ahmetajin, ka qenë ora 2 e natës dhe unë kam përfunduar dëshminë, kam qenë vetëm sepse shumë kolegu u larguan, unë dhe 2-3 të tjerë në fakt. Kam shkuar në shtëpi e lodhur, e zauruar dhe thash, "Po çfarë po bëj?" Dhe bashorti më tha që po ja del shumë mirë, tha. Përderisa ke rezistuar deri tani, tha po ja del shumë mirë. Dhe mua këto gjëra më kanë dhënë forcë gjithmonë. Më ka dhënë fort dhe ka qenë një moment shumë vështirë për Partinë Demokratike. Sa po kishim kaluar një sulm fizik mbas 8 janarit, shumë presione, dhe kur ti nis një betej dhe kur nis një përballje të tillë, kam pasur në fakt mbështetjen e shumë ambasadorëve, sepse komisionin ato e ndaluan dhe ishin, atëherë unë duhet të falenderoj ambasadorën amerikane, Yuri Kim dhe ambasadorin e BE-s Soreka, të cilët arritën që ta rihapnin, sepse ajo u mbyll, dhe aty mora pak forcë dhe thash kjo gjëja po bëhet më e madhe. Sot ndjej kënaqësi kur lexoj që këtu e 2 vite të shkuara un kam çuar këto 12 kallëzime dhe sot përpara drejtësisë këto po shkojnë një nga një. Ti je qet? Un jam e qet, ndjehem mirë se bëra një të mirë për të mirën publike dhe kur të thash pak më përpara që ne sot jemi, nesër s'jemi, kur e kthej kokën pas është një nga gjërat e mira që kam bërë. Ka pasur gjëra të tjera që mund t'i kisha bërë ndryshe. Ka pasur për shembull ndonjëherë i marrim gjërat me shumë pasion, me shumë emocione, edhe mërzitemi dhe përfshihemi personalisht. Ndoshta a themi edhe një fjalë më shumë se ç'duhet, megjithëse kam qenë kursyer me fjalën. Por mendoj për shumë për procesin e integrimit, meqense është një faqe tjetër. Mendoj që nëse do kisha këtë mundësi që kam sot, shumë gjëra mund t'i kisha bërë ndryshe. E kuptoj. Nuk varet nga mua gjëja si ka shkuar, por shumë gjëra unë mund t'i kisha bërë ndryshe.